Një përshëndetje të ngrohtë miq keni edhe nga unë, ndërsa sot në pjesën e parë të këtij takimi do të flasim me zyrtar nga misioni i Osbe-s në Kosovë, të cilët ditëve të fundit me që shënuan shumë aktivitete që lidhen me shënimin e ditës ndërkombëtare të demokracisë, kanë kërkuar që qytetarët e Kosovës të jenë më shumë pjesëmarrës në vendimarrje dhe në politikebërje. Por gjithçka tjetër, në studion e Bonbonit zoti Oliver Schuett, shefi i sektorit për pjesëmarrje të publikut në Osbe. Mirë se vini në takimin tonë. Welcome, sir. Faleminderit Alban Safa, ndihmon sot me përkthim në Bonbon. Në fillimisht do doja di me Osbe vazhdimisht është kërkuese nga qytetarët, por edhe nga shoqëria civile që të përfshihen më shumë në politikebërje dhe vendimarrje në shtet. Dua di nga zoti Schuett, a ndjet ende kjo nevojë e promovimit të pjesëmarrjes së të gjithëve në vendimarrje? Sure. Having in mind that the OSCE has recently, even through its activities, asked for as much as possible participation in decision-making processes, having that in mind, do we still need for this call to make people, to call and invite people to participate more, both in decision-making and other processes in Kosovo? Well, in our opinion, and in general opinion, the public participation is not only a right, but also a responsibility of people. And this may be not well fully understood yet. There are many people participating already in decision-making processes, whether it is youth, persons with disabilities, or women, but there is still progress, still needs to be done. Ideja pjesëmarrjes në vendimarrje të publikut është aty dhe është ide e përgjithshme dhe kjo ide mbështetet nga të gjithë. Megjithatë, ka shumë të rinj dhe të tjerë, qoftë persona me aftësi të kufizuara dhe gratë, të cilat marrin në pjesë në këtë proces të vendimarrjes pjesë, pra dhe janë pjesë aktive. Megjithatë ka ende gjëra për të cilat ne mendojmë që duhet të shtyhen përpara në mënyrë që të ketë një përfshirje më të madhe, pra. Maybe if I can give an example, many civil society organizations are involved sometimes in drafting of legislation, but sometimes not before the draft is issued, but are only involved in discussing the draft. So very often they wish to be involved beforehand, before it comes to the draft. And also sometimes, even though they are involved, their voices or their recommendations are not fully implemented. Sometimes they are, but sometimes they are not, so therefore there's still some room for improvement. Dhe për këtë mund t'jap një shembull, shumë organizata të shoqërisë civile e zëm, për shembull, kanë dëshirë që të marrin pjesë në ligjbërje apo në hartimin e ligjeve dhe ndonjëherë kanë dëshirë të marrin pjesë në hartimin e tyre gjatë procesit të hartimit dhe para procesit madje të hartimit në fazën e koncept ides hartimit e ligjeve. Ndonjëherë kjo gjë bëhet kështu, ndonjëherë jo. Megjithatë, ne mendojmë se kjo shoqëri do duhet të ishte, shoqëria civile gjithmonë do duhet të ishte më shumë e përfshirë, sepse ky është edhe zëri i tyre dhe këtë e kanë theksuar në shumë raste të ndryshme, me të cilat ne kur jemi takuar me ta dhe kur kemi dëgjuar në fakt. U përmend shoqëria civile, por Osbe shpeshherë kërkon që gratë jenë më të fuqishme në kërkesat e tyre, qoftë në vendimarrje, por edhe ato që janë të përfshira në politikebërje. Çfarë po ndodh me këtë gjini në Kosovë? We heard about the civil society and their voiced concerns and their voiced reasons. But what about women in Kosovo? They also want to be a part in decision-making. And what about their voice? What is happening with women in decision-making and participation in Kosovo? Well, in short, they have also become much more active than before. We are clearly, I mean, it is a process. We are not there yet, but they have become more active. For example, there are women caucuses which are representing mainly the needs, specific needs of women. We have them at the municipal levels, but also at the central level. And they are more concerned, and the work is more concerned with women needs. We also have gender officers, very often still without a proper office. So even though they have the position, they don't have an office and the budget yet in most instances. But even there, the government is working on progressing the situation that in the end
all officers will also have an office and a budget to implement activities more catered to the needs of women. So there has been substantial progress, but we are not quite there yet. Ju përmendet gratë dhe zërin e tyre dhe në fakt mund të them që ka pasur progres të jashtëzakonshëm, por ende nuk jemi aty ku dëshirojmë të jemi, nëse mund të thuhet kështu. Gratë janë më të zëshme, qoftë përmes pjesëmarrjes së tyre publike, qoftë edhe përmes grupeve të tyre në nivel qendror, pra grupi parlamentare grave dhe në nivelet lokale, ku ato në përkuvende komunale kanë grupet e tyre pra të grave, në të cilat merren me probleme specifike qoftë të nivelit komunal apo të komunitetit të tyre dhe të votuesve të cilët i përfaqësojnë. Sidoqoftë, kemi edhe zyrtare gjinore, të cilat po ashtu funksionojnë në këtë drejtim, por më shumë punë duhet bërë në këtë ditë që të dëgjohet dhe më tepër dhe më shumë zëri i tyre. Mirë, kalojmë të ajo dhe të flasim se si Osbe po e ndihmon shoqërinë kosovare në këtë aspekt. Vetëm përmes organizatave jo qeveritare, vetëm përmes përfaqësuesve tanë nga shoqëria civile? Well, let's talk about how is the OAC helping in this direction. Only through civil society, only through NGOs, or are you doing something else? More, that is. We are, on the one hand, targeting civil society organizations, youth, women, persons with disabilities. But of course, on the other hand, we are also targeting the government institutions on the central level and at the municipal level. Because public participation, there are two sides. It's not one side against the other. Both sides have to work together. So we are also working with the civil society organizations as well as with government institutions. For example, in facilitating meetings, very often this is not necessary anymore because civil society organizations or youth, which are sometimes part of civil society organizations, are actually already involved in the decision-making process. So we are working with both sides to bring them together where they're not together yet, but in very many instances they are together, they are involved, and it's all about communication. Communication between government authorities and civil society organizations, but also communication between government institutions and civil society organizations as well. For example, when we take the local youth action councils, we are supporting them, and one of the support is, for example, outreach activities where we bring them together so that they can discuss amongst themselves certain issues, but also learn from each other. Because if you have any type of issue in one municipality, you do not necessarily have to reinvent the wheel. You can talk to your peers, maybe from other municipalities, maybe they had a similar issue, and discuss how they solved this issue, how they went about it. So it's also a peer-to-peer learning within the organizations, and in this specific case, the local youth action councils. Në fakt, përpjekjet tona janë të dy anshme, të dy palëve pra. Nga njëra anë kemi atë që dhe ju përmendet të shoqërinë civile, si dhe në pjesëmarrje dhe në vendimarrje, të cilën ne synojmë që të jenë më të kyçur ata, dhe këtu jo vetëm me shoqërinë civile, po me përfaqësim më të gjerë, qoftë nga grupet rinore, qoftë nga gratë, apo ata me personat me aftësi të kufizuara, të cilët janë njëra anë. Dhe ana tjetër, ku ne përpiqemi të kemi ndikimin tonë në kuptimin e asaj që të sillen këto dy palë bashkë, është qoftë niveli qendror dhe ai lokal, që të sjellim më afër këto dy palë të bashkëpunojmë. Është padyshim që është arritur një sukses i jashtëzakonshëm në këtë drejtim dhe shpeshherë ndodh që këto aktivitete të mbahen madje fare lehtësisht dhe pa ndonjë nxitur apo iniciativë nga ana jonë. Dhe për këtë kemi dhe shembull ku ne kemi ndihmuar madje edhe me këshillat lokale të veprimit rinor, të cilat kanë qenë mjaft aktive dhe janë themeluar kudo nëpër Kosovë. Këto në veçanti përmes aktiviteteve të kontaktimit, siç quhet, të cilat janë organizuar, me çrast këto këshilla të lokale janë bërë bashkë dhe kanë diskutuar për të zgjedhur probleme të cilat kanë qenë të përbashkëta, të ngjashme probleme që i kanë ndarë, dhe kjo pra një mësim midis homologësh, siç do të mund të thuaj, ku këta kanë shkëmbyer brenga dhe shqetësimet dhe janë përpjekur të gjejnë zgjedhje në mënyrë të drejtë për drejtë.
Përmendëm disa herë pjesëmarrësit apo përfaqësuesit tonë nga shoqëria civile dhe u përmend që ju kërkoni edhe më tej që ata të jenë më aktiv. A i bie kjo që Osbe nuk është tamam e kënaqur me punën që kanë bërë deri më sot përfaqësuesit nga shoqëria civile? You mentioned the civil society and on the one hand, and on the other hand, you said that you will want to see them more active. Does that in any way imply or mean that they weren't active enough, or that the OSCE would want to see them become even more active in their voiced concerns or something like that, sir? Civil society organizations and youth and women are already quite active, but there's always room to be more active. And they can be even more active in working with government, but of course the government or governments also need to be more active. Or to give you one practical example, for the non-majority communities, if you want to be active, you need information. Very often, or in most cases, you also need access to public documents. And if they are not available in your local language, then it is very, very difficult to be active. And that goes back to your previous question, what the OSCE is doing. We are also working with government institutions to improve the access to public documents in the relevant language, because that's a prerequisite that you receive the information and then you can be active. Without information or access, it is very, very difficult. Padyshim, për t'ju përgjigjur në pyetjen tuaj, është e vërtetë që ne kemi kërkuar që të jenë më aktiv, por kjo në asnjë mënyrë nuk nënkupton që nuk janë. Ata janë mjaft aktiv, pra, qoftë shoqëria civile, qoftë edhe grupet e tjera të grave, të rinisë dhe të persona me aftësi të kufizuara, por nga ana tjetër, ne kemi nevojë të shohim një aktivitet më të shtuar në këtë drejtim edhe nga niveli qeveritar. Pra të dy palët të bëjnë punën e tyre, siç do të mund të thuaj, dhe për këtë po ashtu do t'jap një shembull e zëm ku jashtëzakonisht të rëndësishëm për këtë aktivitet të shtuar, siç thoni ju, do të ishte edhe informimi që ka një rol kyç. E zëm për komunitetet jo shumicë, një informim i tillë është më shumë se i domosdoshëm, dhe për këtë shpesh kemi folur edhe për qasjen e dokumentet publike në gjuhët përkatëse, pra në gjuhët amtare, përse meqense nëse nuk e ke një të tillë dokument në gjuhë amtare, atëherë vështirësohet mjaft shumë dhe komunikimi, kuptohet dhe pjesëmarrja, pastaj edhe aktiviteti do të ishte shumë më i vështirë. Që përmendë personat me aftësi të kufizuara, personat me nevoja të veçanta, dihet që është një komunitet që nuk është i vogël në Kosovë, por që vështirësitë i kanë të mëdha në çështje të gati gjithçka në veçanti të institucioneve publike, por edhe për gjetur një vend adekuat pune për ta. Çfarë mendon Osbe? A është bërë mjaftueshëm edhe nga institucionet tona për ndihmu këtë kategori shoqënisë tonë? Sir, you mentioned the persons with disabilities as well as persons with special needs. And a lot has been talked and a lot has been said, but what is your assessment? We know that they face quite true difficulties in both access to be that official buildings or other premises and in employment. Do you think that the central government has done enough to meet their demands in this aspect? The question is always, what is enough? It is, for example, very difficult when you take a practical example of an existing building where the government or a government institution is based. If it has not been built according to the standard and to make it accessible to all, what do? You need, in this case, funds, money to make it accessible or to build a new one. So it also very often requires a large amount of finances, and the budget, of course, is limited. So, of course, there can be more done also in terms of making government funds available to improve the access, but also on more practical levels. When you take elections, the polling stations are also quite often not really accessible. So it could be also a more practical approach in making sure that the polling stations are accessible. Once again, in certain areas, you may really have a problem because it is not yet done yet. There's also some laws have been implemented with regards to people with disabilities. There are still certain laws and regulations outstanding. So it is a process.
that will still take a while. And of course, more needs to be done. This is clearly out of the question. But we are way beyond the start. A lot of it has been achieved already, but once again, it is a process and it will continue for some time. So more needs to be done very clearly to accommodate them, also in terms of employment, of course. Nuk është fillimi i procesit, mjaft është arritur. Gjithmonë shtrohet pyetja, çfarë është e mjaftueshme? Çfarë nënkupton të jetë bërë shumë? Çdo të thojmë me këtë, pra, është bërë gjithmonë shumë. Në drejtim të qasjes, të sigurimit të qasjes për ta persona, gjithmonë duhet kemi parasysh që duhet të sigurohet qasje, qoftë jo vetëm në për objektet publike, pra qoftë ato qeveritarë dhe të tjera, por çdo kund duhet ju sigurohet qasja dhe në këtë drejtim është bërë mjaft, por ka mbetur ende mjaft për të bërë. Tani, një shembull praktik nga aspekti i qasjes së persona me aftësi të kufizuar është e zëm gjatë zgjedhjeve. Ka ndodhur që gjatë zgjedhjeve personat me aftësi të kufizuar të kenë probleme që të qasen në vend votimet apo në vendet ku ata do të votonin. Dhe kjo ka qenë problem. Pra duhet të shikohet dhe të gjendet një zgjidhje e këtij problemit në aspektin praktik të bëhet më shumë. Por siç dhe tha zoti Oliver, nuk jemi në fillim, mjaft është arritur, por gjithmonë duhet të kërkohet të bëhet më tepër në këtë drejtim, për të siguruar jo vetëm qasje, por edhe punësim personave me aftësi të kufizuar. Dhe Osbe do të vazhdoj të jetë konkurse sigurisht në këtë. And OIC by all means will continue to be persistent with this to ensure better access and more. Edhe për çështjet për cilat biseduam më parë. And employment, of course, and even for other issues that we discussed. Absolutely, but once again, we are not only working with civil society organizations, but also with the government. I can give you the same example as before, language rights. This is more access to information and public information. We more have to work with government institutions who have to make it available so that then later on we can work with non-majority groups once they have this information. But very clearly we'll continue our work, which has been going on for about 10 years in this regard. We also celebrated the International Day of Democracy on Monday, the 15th, also inviting representatives of local and central government, as well as civil society organizations, to bring them together and to discuss issues relevant to them, so that also government, through public participation, can be more transparent and accountable. Padyshim që do të insistojmë dhe do të vazhdojmë ta bëjmë këtë punë, dhe jo vetëm me shoqërinë civile dhe grupe që përmendëm, por edhe me qeverinë. Do të vazhdojmë të punojmë edhe me qeverinë në këtë drejtim që të gjitha këto çështje siç i përmendet ju të garantohen dhe të sigurohen me kalimin e kohës. Dhe një shembull do i kthehem asaj që përmenda më parë, thot zoti Oliver, që duke respektuar edhe të drejtat gjyqësore, sepse përmes kësaj do të sigurojmë një pjesëmarrje edhe më të mirë të komuniteteve jeshimit, dhe në drejtim të kësaj që thash, mund të përmend edhe organizimin që u bë të hënën për ditën ndërkombëtare të demokracisë, ku të gjitha grupet, jo vetëm të shoqërisë civile dhe grupet e grave dhe të personave me aftësi të kufizuara dhe rinis, që janë të ftuar, por gjithashtu që janë të ftuar edhe përfaqësues nga qeveria dhe ata që e kanë madje edhe fjalën e fundit në qoftë në hartimin e ligjeve dhe kështu, në mënyrë që të sigurohet kjo që kërkohet kaq shumë. Unë po ju falenderoj shumë që gjetët kohë me qenë sot Mysafir të Radio Televizionit Njëseni. I'd like to thank you very much for finding time to be our guest here today. And thank you very much for the invitation. Ju falenderoj juve për ftesën.